Përshëndetje zonja dhe zotëri, flas drejt për drejt nga studio Info Magazinës në Gran Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jemi bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën deri në këto momente. Lamdumira e fundit për Diamant Zabërgjën dhe Armela Segashin, viktimat e sulmit terrorist në Munich. Me shumë emocione, funeralin e të ndjerëve për sollën mia qytetar, për fshi këtu edhe zyrtar shtetror. 50 nga vrasja në Verzumerit, herojt Kosovës i cili humbi jetën duke mbrojtur vendosjen e sovranitetit Kosovës në gjithë territorin në 50-orin e 25 korrikut, zyrtar qeveritar policor bën homazhe tek shtatorja e ti. Turqia kërkon nga qeveria e Kosovës burgosjen e gazetarit Berat Buzhala, kërkesa për prangosjen e drejtorit gazetës Express edhe nga ambasada turke e cila thekson se Buzhala nxiti kosovarët pro pushit në Turqi. I ftuar në pjesën e intervistës sot në studio në Infomagazinës është presidenti i Aleancës Kosova-Eri Behzhet Pacolli për të komentuar aktualitetin politik. Për edicionin e sotëm e nisim me lajmin nga vushtria, i është dhënë lamtumira e fundit. Diamant Zabërgjës, viktimës të sulmit terrorist që ndau pak ditë më parë në Munich, me shumë emocione, me lotë në sy, familjar, miq, por edhe zyrtar institucional ishin aty për t'i dhënë përshëndetjen e fundit Diamantit. Ndjekim kronikën bashkë. Me fotografinë e tij në duar e me kurora lulesh, familjare qytetari dhan lamtumirën e fundit viktimës së sulmit terrorist në Munich, Diamant Zabërgjës. Me slotësh, rënkimesh e dhimbjesh trupi pa jeti të riu të përcol për në banesën e fundit. Në ceremonin mortore morën pjesë dhe krer institucional të cilet përcolën trupin e 21 visharit i cili do të pushoj në varezat e vendlindjes në fshatin Ropis të vushtris. Familjarët e Diamantit, sulmin e Munich, ku mbetën të vrarë tre kosovare, e kanë cilësuar si një akt kriminal. Është një rast vërtet i vështirë edhe për një si familjar, por edhe me gjërë, sepse kjo tregon se një akt barbar i cili ka ndodhur në Munich prek zemrat dhe shpirtet e gjithë shqiptarëve. Për të bashkëndjerë me të afërmit ishte edhe ministri i diasporës në qeverinë e Kosovës. Kam qenë për të ndarë dhimbjen bashkë me familjarët, bashkë me bashkëtarët tanë, bashkë me këtë popullin shqiptar i cili u godit kësaj radhe nga ky akt të them kriminal. Diamant Zabërgjë, Armela Segashi dhe Sabina Sula janë tre shqiptarët të cilët u vranë të premte në Munich të Gjermanisë nga gjermano-iraniani Alison Boli. Ai vrau edhe 6 personat e tjerë deri sa plagosi 26 qytetarë. Në këto momente në Podujev u jepet lamtumira e fundit 14 vjeçares, viktimës tjetër të sulmit terrorist në Munich, Armela Segashi. Edhe atje siç na raporton ekipi në teren i Klan Kosovës, janë mija qytetarë cilë për përcjellin ceremoninë mortore para kësaj, ka patur edhe një marshim në kuadër të komunës Podujevës. Për pak qasë besoj se do japim edhe pamje të drejt për drejta nga ky zhvillim. Vjojmë tutje me informacionet të tjera në shenë kujtimi dhe nderi lidhën me përvjetorin e pest të rënjes në detyrë të herojt të Kosovës. Zyrtarit policor Enver Zymerit u realizuan aktivitete përkujtuese. Delegacioni policisë bashkë me ministrin Hyseni fillimisht kanë vizituar kompleksin memorial tek drejtoria e përgjithshme në Prishtinë, ndërsa më pas kanë bërë homazhe edhe në vendlindjen e Zymerit në Dubovs të vushtris. Policia në Verzumeri është vrarë gjithë një operacionit të policisë për kthimin e kontrollit pikave kufitare 1 dhe 31, të cilat kontrolloheshin nga serbët. Drejm tani askush nuk është dënuar për vrasjen e heroit, por janë akuzuar 6 qytetarë të ndryshëm. Në vazhdim ndjekim edhe deklaratët e zyrtarëve institucional, cilët ishin në pjesë e përkujtimit të Zymerit. Është moment pikëllimi, po në njëjtën kohë edhe moment solemn i kujtimit të sakrificës dhe përkushtimit që ata kanë demonstruar me jetën e vetë për zbatuar rend dhe ligj. Pa dyshim që Enver Zymeri është personifikim i herojt, i njeriut, i policit, i babait, i birit, që nuk ka kursy asgjë,
për ta demonstruar fuqishëm për kushtimin për endhe ligjë. Ne e kena pritë e ta shdasht të gjindet vrasje, po edhe mënyra se si është vranë vere, tre kanë është problem, një problemi malë, po shpresuim që në këtë vetë të këtë diqka. Jënë të akuzuar, jënë është dënuar një me dy vjetë, por nuk është ajo kur gjo, neve dhe imla nuk na nalet edhe mu dënu, por shpresuim atë maksimumin të gjindet vrasje kryesor. Kthehemi edhe një herë Podujevës në këto momente nga regjia më bëjnë me dije se kam pamje të drejtë për drejta të ceremonisë mortore për varrimin pra të 14 vjeçares së Armela Segashit. Është ky momenti kur familjarët, qytetarët, përfaqësuesit, zyrtarët institucional po marrin pjesë për të nderuar pra viktimën e sulmit terrorist që ngjau pak ditë më parë në Munich të Gjermanisë. Armela Segashi ishte 14 vjeçare. Ndjekim pamjet. Përmëgjërsisht në edicionin qendror të lajmeve rreth ceremonisë mortore që po zhvillohet në Podujev, pra në këto momente. Ne ndrojmë temë të informacionit. Turqia ka dalë me një kërkesë zyrtare që gazetari dhe drejtori i gazetës Express, Berat Buzhala, të ndiqet penalisht. Ai pritet, në fakt, është kërkuar të ndiqet penalisht mu për shkak të kodit të penal të Kosovës, që në fakt i referohet ambasada e Turqisë këtu në Kosovë. Sipas ambasadës e Turqisë, ishte vet Buzhala ai i cili në ditën e tentim puçit në Turqi nxiti kosovarët që të përkrahin puçistët. Ne ndjekim deklaratën, ne ndjekim kronikën në fakt të zgjeruar lidhur me kërkesën e Ankaras zyrtare për institucionet e Kosovës në raportin mes tyre dhe Berat Buzhales, për natyrisht edhe një pjesë të intervistës vetë ambasadorës turke këtu në Kosovë. Drejtori i portalit Gazeta Express Berat Buzhala mund t'ja shoqëroi një postimit të bërë në llogarinë e tij në Facebook natën e tentim puçit në Turqi. Në njërin nga statuset e shumta që shkroi atë mbrëmje, ai u kërkon të pushuesve kosovarë që gjenden në Turqi të rrashtohen krah puçistëve. Ish deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, postimin e kishte përfunduar me një shenjë emotive fytyrbusëseshur, duke lënë të nënkuptohet se është duke bërë shaka. Por këtë që shkroi Buzhala nuk e mori as pak si hajgare ambasada turke në Kosovë, e cila i kërkoi qeverisë kosovare, nëpërmjet ministrisë së saj të jashtme, të marrë masa kundër gazetarit. Për këtë, zyrtarët nga Ankaraja janë mbështetur në ligjin e Kosovës që ndalon pjesëmarrjen dhe thirrjen për bashkim në luftra të huaja, i cili posthjerash ndalon edhe bërjen e propagandës në rrjetet sociale dhe nxitjen e të tjerëve për të kryer krime në vendet të huaja. Denimi për këtë lloj vepre përcaktohet të jetë nga 6 muaj deri në 5 vjet burg, çfarë potencon edhe shkresa e ambasadës turke, që fillimisht u publikua në mediat ndërkombëtare e më pas edhe në Express. Vet Buzhala në një prononcim për Reuters ka thënë se është qesharake se si bëhen kërkesa të tilla bazuar në komente satirike. Ky rast nuk është i vetmi që Ankaraja u kërkon shteteve të huaja të marrin masa ndaj gazetarëve të tyre. Komedianit gjerman Jan Böhmermann kishte recituar në emisionin e tij humoristik një poem satirike për presidentin turk Recep Tayyip Erdogan dhe Turqia më njëherë ishte ankuar për fyerje të kryetarit të saj. Vargjet provokuese gati sa nuk shkaktuan shpërthimin e një incidenti diplomatik dhe kancelarja Angela Merkel u detyrua më pas të lejë ndjekje penale për Böhmermann. Turqia është kritikuar shpesh edhe nga gazetarët vendorë, por edhe nga Bashkimi Evropian për mos respektim të demokracisë dhe vlerave të saja, siç janë liria e shprehjes dhe ajo e medias. Në lidhje me këtë gjë, ambasadori i këtij shteti në Kosovë, Kovalcem Kolloç, ishte pyetur gjatë një interviste në Infomagazin ditë më parë. Si u kishit përgjigjur atyre që thonë se zotri Erdogan është duke e vrarë demokracinë në Turqi? We can say that. Si mund thuhet një gjë e tillë? Presidenti ynë është një president i zgjedhur në mënyrë demokratike. Ai është zgjedhur me 52% të votave të popullit.
Ai është presidenti legjitim dhe i zgjedhur në mënyrë demokratike i vendit tonë. Si që thash më parë, Turkia është një vend demokratik që ka sundim të ligjit. Në këtë intervist, Kollëç kishte mbrojtur qëndrimin e qeverisë turke në Ankara dhe presidentit Erdogan për të arrestuar ata që besonin se ishin të përfshirë në pushin e dështuar. Kundër presidentit Erdogan. A mendoni se kjo është... Por si e komenton Buzhala kërkesën e zyrtare të Ankaras në fakt që të ndiqet penalisht? Ne ndjekim vazhdim një deklaratë ti. Sepse, si thotë një gazetar i famshëm, ne jemi gazetar, pra nuk i përfillim ligjet, veç pse friksohesh që ti mu arrestu. Pra ka një herë, faktet nuk mundën mu provu. Pra na e dim që është ashtu, unë e di që Erdogani është autokrat dhe diktatur. Tash, nëse më pyet mu me ta provu me fakte, ka me marrë pak kohë më ta shpjegu. Kështu që nuk kisha brengos shumë edhe për në i mas nëse e marrën, edhe pse nuk besej, tash se ka dhe aleat tjerë të Kosovës, nuk është veç Turqia këtë. Kjo ndikimi e ambasadave tjera që gjithashtu kanë shprej solidaritet, kom pas komunikime me ta. Realisht, është mes komikës dhe tragjikës, më mënej se nuk e di me qëfar drejte. Nuk i di rregullat diplomatike, mirë po në konsideroj që demarshi i bëhet një qeverie për punë që ajo qeveri ka bo. Rrëth lamë të orës 20. Ne vazhdojmë më tutje me një informacion tjetër. Policia e Kosovës në orët e hershme të mëngjesit ka kryer një aksion bastisje në rajonin e Pejës, i cili ka rezultuar me arrestimin e dy personave të dyshuar. Personat e arrestuar dyshohet se kanë bërë propagandë për grupet terroriste. Policia po ashtu ka njoftuar se gjatë bastisjes në cilësinë e prove materiale janë konfiskuar disa materiale që janë relevante për këtë dy raste. Me urdhër të prokurorit, i njëri nga të dyshuarit është liruar në procedurë të rregullt, kurse i dyshuari i dytë, ati në fakt i është shqiptuar masa e ndalimit për 48 orë. Shkudemi për spotet publicitare, pas pak në studin e infomagazinës Juri Kujtesi do jem bashkë me prezidentin Aliancës Kosova e Ri. Zotin Bexhet Pacolli për të komentuar aktualitetin politik. Qëndroni edhe në tutje me ne. Rikthehem drejt për drejt në studion e infomagazinës për pjesën e bisedës i ftuar në intervist sot në infomagazin është prezidenti Aliancës Kosova e Ri. Zoti Bexhet Pacolli për të komentuar aktualitetin politik. Zoti Pacolli, mirë se erdhe në studion e infomagazinës. Mirë se gjeta. Nuk kam se si mos ta nis këtë intervist me zhvillimin e fundit që ka prekur secilin nga opinioni publik shqiptar dhe jo vetëm, edhe botror sulmin terrorist që ngjau në Munich pak momente më parë, ju dha lamtumira e fundit dy nga tre viktimat shqiptare që ishin, e keni ndjekur me vëmendje këtë zhvillim, zoti Pacolli? Po, është shumë e dhimbshme kjo që ka ndodhur. Edhe më e dhimbshme është që ndodhte trit që nuk janë fajtuar por asgjë. Është shumë e dhimbshme që ndodhte te njerëzit cilët punojnë ditë e natë për fatin e tyre, por në ardhmëri më të mirë. Dhe ndodhë të ata njerës që shkojnë për të taku me botën e civilizuar, me njerës, dhe e gjenë tragedinë e tyre. Unë ndoj dhimbjen time me familjet, është humbje madhe, sa do këdo marë pjesë bashkë me qytetarët e Kosovës në dhimbjen e familjarëve, opinioni publik kosovarës është prekur shumë duke ditur që tre nga personat me gjitha të vinë. Po, unë e kom përcjell këtë akt terrorist në momentin e parë kur ka ndodhë dhe unë pata postu, bile edhe një postim në Facebook, duke lutë Perëndin që mos të ketë shqiptar, duke ditur se në Gjermani kemi shumë të rriton, shumë njerës, dhe pata thënë se po frigohem, mos ka dhe shqiptar, doli drejta, doli të jetë e vërtet, se aty kështë e basë shumë shqiptar, dhe pro, po thuj se 20% viktimave jonë pikresh nga Kosova. Kom pasë dhimbjet madhe, kom dhimbjet madhe, dhe edhe njëherë... I shprejnë ngushëllime. Ngushëllimet më të sinqerta, nga thelësia e shpirtit dhe zemrës për familjet.
Pa dyshim se ka prekur kjo ngjarje secilin nga kosovarët dhe jo vetë, duke ditur me gjitha të tragedinë dhe kur pëndjekim në sfond këto pamje, po ne këtë intervjist me Zotin Pacolli dhe vazhdojmë me zhvillimet të tjera, buen 5 vjetë Zotin Pacolli nga koha intervenimit në 2 pikat kovitare, 1 dhe 31. Atë botë ju ishit zëvendës kryeminister i parë i Kosovës 5 vjetë dhe nga rënja e herojtë Kosovës, se në verë zymeri. Qëfar kanë ndryshuar që nga ajo periudhë, Zotin Pacolli? Sinqerisht, ju thëmë, ishte një rast, ndoshta i duhur, që Kosova të jep fund heshtjes të saj, Kosova të kthehet mbrojtjes e suverenitetit dhe teritorit të saj. Isha një prej iniciatorve që me Serbin të ketë masa reciprocitet. Reciprociteti dhe të tregohet Serbisë se këtu ka një shtet, këtu ka një zotëshpije dhe këtu duhen respektohet rregullat. Zotë Pacolli, është reciprociteti si piknisje këtij aksioni ose si shkas kryesor? Po, sigurisht po. Ne e morëm këtë hapë, iniciativë 100% e Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë, në atë kohë në bashkëpunim edhe me mu, që isha në postën e zëvendës kryeministit parë, dhe na futëm këto masa të reciprocitetit, e morëm shtetjen mbas kësaj, do thëtë mbas i ndodhi, edhe prej kryeministit që atëherë ishte jashtë vendit, ishte në Budapest, dhe drejtën të ju thëmë, e kemi pa se ka pas një përqarje e heshtur në atë kohë për hapat që kemi marë, dhe kryeministri, po sa kthehet, ja të hershëm, do të të ndërmerë një aksion. E gjithë konsultuar gjithë për ndërmarjen e një aksioni, në fakt për arsye se ajo ndodhi në një periudhë të natës dhe po thuaj se nuk ishte informacione. Aksioni dytë që u organizu prej kryeministrit, nuk ka qenë, nuk kemi qenë të informuar për këtë aksion. Na vetëm kemi ndi se ndodhe një aksion në mbrëmjen e asoj dite, dhe disi ne u takum në qeveri mbas faktit kryrë. Kryeministri, do thëtë, kështë dërgu forcat e Kosovës në për pikat kofitare, dhe e di se ka pas një kogjo, ka pas një ndrim të mendimesh dhe telefonatash edhe me bashkinë ndërkombëtare. Bashkinë ndërkombëtare nuk ka qenë dakord për këtë intervenim, por si do qoftë, unë e konsideroj se ka qenë e duhur. Dy veprimet kanë qenë duhura. Dhe të mos më thoni se Zoti tha që ka bërë kryen veti. Unë nuk thëm që ka bërë kryen veti, nuk e di, por e di se unë nuk më qenë informur, dhe askush prej partnerit... Zoti Pacolli? Prej partnerit koalicionit nuk ka qenë informur. Ju mbeti hatë? Në duket se kështë një hidhrim pak për shkakt masave të reciprocitetit që na i ndërmorëm. Edhe kjo konkurencë pas ka qenë. Dhe kjo, për mu, ishte edhe një shkak, do thëtë që u konsideru kështë si merite mo, dhe që të ndalen maunat dhe kamionat që venin nga Serbia dhe... Kontrabandë që bërë. Po, dhe të kryohet një rendi madhë. Na patum apliku këtë mos, jo vetëm në Mitrovic, po në gjitha pikat kofitare, dhe këtu undërvar hapi tjetër. Mirë po, gjdo veprim e konsideraj post eksperiencës e ko arsye në vetë. Do thetë edhe veprimi i kryeministit atëherë e ko arsye në vetë. Dhe jem ku jem, unë e konsideraj se ka qenë një veprim i duhur, me shumë dhimbje e kom përjetue faktin se ne kemi pas humbje edhe të një policit, djetës një policit, zotit Zymberi. Ta shumë herojt Kosovës e ndër Zymberi. Absolutisht, po. Dhe gjithmonë edhe unë thëmë se
ka qenë shkruar ashtu se do të ndodh. Do të thotë nuk ka mund të vetohet. Në perspektivë 50 do të ishte më mirë që mos kishim pas viktima. Në perspektivë 5 vjet më vonë, çfarë ka ndryshuar në veritë Kosovës? Reciprociteti, por edhe operacioni policor në dy pikat kuvitare. Çfarë ka ndryshuar? Ka ndryshuar një gjendje faktike në teren në raport me shtrirjen e suverenitetit në gjithë territorin? Suvereniteti nuk është shtrirë në territor. Kur isha presidenti Kosovës, si që deni unë vizitova verin dy herë, me ose pa miratim të dikujt, unë isha dy herë atje dhe kom pas në agendën time, punës time, kom pas që bile gjdo dy javë të vizitohet verjo. Kush ju pengonte, zoti Pasoli? Ose kush ishte kundër, po e quaj? Gjdo kush ka qenë kundër kësaj. Si, spektri politik vendora, kundër kontar? Kundërshtari maj madhë, jasoj ishte dërheqe ime nga posti i prezidentit dhe nuk isha mo asni mundësi që nga ajo tramplin të vizitoj verjon. Unë verjo kom shkue regullisht edhe ma vonë, por nuk kom qenë nga tramblina e prezidentit, kështu që efekti vizitis time ka qenë krejtësisht si një qytetari thjesht. Por t'ju them se ka pas nevoj atëherë që verjo të vizitohet prej përfaqësuesve të institucioneve tona, jo vetëm një ose dy, gjdo dit e ma tepër e gjdo minister, e gjdo kush o gjdo shkon verjo, e konsideroj se edhe në këta njerës, edhe kjo qeveri nëse e konsideron se është pronë e Kosovës, se është teritori Kosovës, është dosh që të shkuhet atje, ne kemë policinë me uniformë të Kosovës, dhe nuk është dosh që ndalimi asë njëherë, dhe është shumë e qudeshme që asë një përfaqësues institucional, oficialisht, pas vizitës time nuk ka qenë verjo. Këtë nuk ja fali përfaqësues institucional, dhe nuk du t'ju thëmë se jeni të ligë, se kanë qenë të ligë, por ju thëmë se ata nuk kanë posë guximin të bojnë këtë. E unë e kom bo, edhe të të bëje këtë. Por arsye se kom vrejt në mes vizitës time të parë, që kom posë me një arsenal policisë që kanë orë pa kërkesën time, dhe vizitës dytë që kom posë praktikisht gjymës oficiale, kom shku i kom vizitue punktet doganore, në një mëngjes të hershëm, dhe e kom posë se për gjdo herë kërkohet pothuaj se nevoja, por arsye se kom pas kërkesa prej qytetarëve të thjesht të verjut, të komësisë serbe që ne jemi të harrum, askush nuk vjen, të ne sundojnë bandat. Dhe është dosh që përfaqësuesit institucional të jenë gjithmonë atje. Zoti Pacullo, shpjegimi i ekzekutivit edhe më herët, teksa është ndërmarrë aksioni, por edhe tani është se një operacion i 25 korrikut i 5 vjetëve më parë ka përshpejtuar paka shumë dialogu ndërmjet Prishtines dhe Beogradit, ka bërë që të arrijen marveshje në mënyrë që të ketë një ujdi për sistemin gjyqësor, për sistemin policor, për gjitha tjera, edhe pse ka patur ankesa vazhdimisht nga opozita. A është bërë sa është dasht në këtë kuptim? Është arsyeja, ndoshta unë do të fiksoja dhe aty, do tjetë kjo arsyeja, për arsyeja se prej këti momenti ka fillu e ndryshe, një jetë ndryshe, edhe një trajtim ndryshe i asoj one. Dhe mirë po, unë thëmë se është humë shansi që të ajo ndryshe tjetë edhe me madhe, edhe të bëhet edhe punë edhe me madhe, edhe të jemë kontakt për ditëshëm me qytetartë e verit. Unë gjithmonë këmë thonë, edhe nuk tërhiqem nga jo, se duhet krijohet një zonë e lirë ekonomike. Unë nuk e kom thonë atë rastësisht. Dhe kjo zonë e lirë ekonomike nuk duhet të përfshinë vetëm një komunë të jugut, apo dikon, po të konsiderohet Mitrovica e jugut komplet me verjun, me kretë teritorin e verjut, të konsiderohet si një zonë e lirë ekonomike. Dhe aty do të ndodhë të një mrekulli. Dhe unë ju garantoj, po të kështë ndodhë kjoja, dhe të ishtë në respektue normat që parashifen me regullat e tregut të lirë, për një zonë të lirë ekonomike, aty sot nuk do të vente asë kush gishtin, ose nuk do të bënd të pytje teritori i kujtë është kjo. Dhe do të, si cilë do të përfilte praktikesh vetëm interesin ekonomik. Po me kalimin e kohë, Serbia, sikur ka shtuar prezencën zoti Paculli në një pjesë të Kosovës. Ca Lazari, Lugina e Djelit, duke mos pyetur, po e quaj kështu Prishtinën zyrtare, kanë vazhduar tjenë më aty, po e quaj kështu dhe zyrtarët, nga Beogradi kanë thënë se kjo është dëshmi se kush është aty. Nëse ne mungojmë aty, normalisht që iniciativën e merë dikush tjetër, dhe kjo e iniciativë që jo është dhonë Serbisë,
të lunë në një teritor që në kosht i soj, në një teritor të Kosovës, ashtu si donë, i është leju praktikisht prej liksis të përfaqësuese të qeverisë Kosovës. Edhe në herë ju thomë, prej përfaqësuese të Kosovës, i është lënë tereni i hapur, boni çka doni, na s'jem të interesum, nuk vim, nuk na intereson. Kujt i mbetet përgjegjësia për këtë rast? I mbetet përgjegjësia absolutisht përfaqësuese institucional, tre përfaqësuese institucional, edhe kryetari i parlamentit, edhe kryeministrit, edhe presidentit të Kosovës. Edhe nuk, mirë, presidenti hashëmtar që është tani, mirë po, të më thoni, presidentja e Kosovës nuk kalon vend në përbot të shku, me shpenzime maramense për buxhetin e Kosovës, dhe nuk është kujtu të shkoj edhe të shkoj në Verjo. Kush e ka pengua te? A dini kush? Servilizmi. Vetëm servilizmi. A e njeri që është servil, a e nuk meriton të dheq një popull. E kene marrë pak personali me zonin Jahjaga këtë raportin për është se po shprejni pak? Jo, se ka marrë personal, jo. Zonin Jahjaga, zonin Jahjaga s'ka qenë asë njëherë temë e diskutimit. Mirë, po nëse ju, u më thoni sot, pse ka ndodhë kjoja, pse monumenti Car Lazarit, do thëtë në qender të qytetit Mitrovicës, unë po përgjigjëm se këte ja u kanë leju përfaqësues institucional të Kosovës. Nëse askush nuk shkon atje, nëse dikush ka frikë, kush i kishtë të posë zonës e Jahjaga diçka? Aja ka posë, bile ka qene, ka posë gjitha privilegjët, të shkoj atje dhe të shkoj nëse ka nevoj shpi në shpi dhe tjetë dhe duket atje. Aja s'ka shku asë njëherë. Do thëtë... A ndryshën qasja nga Kryeministri Mustafa? Njëjta situatë. Njëjta situatë. Bile, unë, zotit Mustafa, nuk ja fali këtë, se nga aspekti prej kujt vjenë që farë familje ka, aja duhet jetë një fartrimi, nuk duhet këtë frikë. Mirë po që ajë nuk ka shku atje, do thëtë prap ka dishka, prap edhe një farë dozet servilizmit ndaj dikujt e ka atje. Tëtë, Kryeministri Mustafa do ndalëm tani, zoti Pacolli. Kryeministri Mustafa, por edhe gjithë ekzekutivi, pjesa më e madhe, lidhës demokratike të Kosovës, gjatë kësaj periudhe qeverisës, ndërtimit, po e që ishtu të bashk ecjes me PDK-n në këtë koalicion, kanë thënë se kanë bërë shumë për ekonomin, sidomos, për reformat fiskale, se nuk kanë patur afera korruptive, se kanë zvogluar, kanë minimizuar në tej mase shpenzimet, nuk ka patur skandale kjo qeveri dhe kjo është, po e që ishtu, elementi kryesor për cilin ata janë lëvduar për punën e vetë. Si e vlerësoni ju punën e ekzekutivit e deritanishëm? Pjo të regoj, është sikur se një trektar që shkon në trek, blje 100 euro, shkon edhe shet 100 euro, dhe nëse e pyt një atë që ka bo, dhe të ndrova pare, ndrova para, kjo qeveri është të e botë njëjtë njo. Vazhdimësi ju thonë? Një qeveri e cila nuk rion perspektiv nga puna e tyre, nga suksesi i punës, do thetë ajo nuk është qeveri e qytetarve. Qeveria e Isa Mustafës deri tash ka tregu se o shumë e aftë që ti akomodoj njerëzit e vetë, që në përstrukturat bile edhe në toksore, që të punoj shumë mirë për partijin e vetë dhe të rritë pagat për përfaqësues, gjithsesh për stafin e shërbys, që të rritë me ditjet, që ata të kenë një rahati saj për këtë kësaj. Kurse qytetari, më falni, qëka ka... Nuk ja ka po hajrin, të një? Qëka ja ka po hajrin qytetari? Qëka ka përfitu qytetari për këtu? Një qeveri që mbi 70% të bugjetit e hargjon për paga, me ditje dhe për mbajtjen e asoj strukture, ajo qeveri nuk është qeveri, ajo është një qeveri, ajo është një okupim i shtetit i cili e uzërpon qytetarin, parat e qytetarit i përdor për nevojat e veta, nëse mbetet diçka, mbetet, nëse nuk mbetet, thot, bugjeti vogël. Mi, logikë shumë nëse i thoni, është një qeveri që është vazhdimësi, që e ka ndruar, po që e ka ndruar, vetëm lëkurën si e ka luar. Absolutisht e njëta është. A i bje, zoti Pacolli, që është sikur qeverisja juaj, për është si ju keni marrë pjesë. Qeverisja, spori, une nuk e kom pasë, vetëm të ju thëmë, se une nuk kom qenë asë njerë kryi ministri. Jo, nuk keni qenë, po keni qenë pjesë e koalicionit. Une kom qenë pjesë e koalicionit me një potencial shumë të reduktuar, me një 4-5 vota, një grup të qeveris mbi 20 persona që kanë qenë aty, dhe gjdo propozim i imi ka kalu nëse aj ka qenë vullneti
i ati që ka udheq me timonin. Do të thet, ai që ka pos timonin dorë, ka udheq dhe nëse ka qenë interes i tyre, e kanë kalu me njerë. Apo i bje kjo që ju keni qenë si AKR një pasager i parëndësishëm në një vetur ku timonin e ka PDK? Një pasager, ko që shfrytëzuar aty, dhe atë e di, por një mos e harroni. Se unë e kum ditë këte, unë kum mujtë me dalë prej asoj qeverie, unë e kum bo këtë vetëm për një gjo. Nëse tash njerëzit nuk e kuptojnë, kanë me kuptu shumë vonë. Një herë kanë me kuptu, ma vonë. Por asyë se këte që e kum bo vetëm për shtetin e Kosovës, e kum bo për evitimin e vakumit institucional. A e dini shka do të thëtë një vakum institucional për një shtetë? E ka provuar Kosovarët? Po sa lindi, edhe ju e dini mirë që askush nuk ka qeni gatshëm të formoj qeveri me PDK-n, dhe unë mbas krejt zhgënimit që kum pas tërheqja ime prej prezidentit sen, rruga me e mirë ka qenë që unë të eci dhe të shkoj dhe të kthej në jetës normale me fëmijët e mi, me familjen time, gjdo parakush e kum pas. Po ju nuk e bët këta? Nuk e kum po vetëm e vetëm ju garantoj edhe ju betohem, nuk e kum po vetëm për përgjësin që unë do të amersha me veti, do të thëtë se nuk hyna në koalicion, por të evitoj vakumit institucional, ose të evitoj zgjedhjet, cilat zgjedhjet do të kushtonin bugjetit Kosovës edhe në 5-60 milion euro. Dhe këtë e kumbo, dhe jom shumë i kjartë, shumë i pasë në shpirtin tim që e kumbo, dhe sinqerisht, ndoshta do të bëja edhe njëherë nëse do të përserite, për asyus e unim shumë i përgjeqëm këtë. Mirë, fjallorin e kene përque kritik, absolutisht kritik, bile gogja të ashpër në raport me qeverisjen aktuale. Kjo do të të zëti patësullë se ju? Jo aktuale, por nëse ju kujtuhet, nëse në keni arru, shqyqoni në arkivat e juja, unë këmë qenë kritiku maj madhë edhe në qeverisjen ku keni qenë pjesë. Po, po, zdiskutuar, na kemi diskutuar, kemi qenë edhe në për studio televizie. Gjdo gjo që nuk ka qenë ashtu, unë e këmë potencu. Mirë, po potenciali im, për më ndryshu gjonat, ka qenë shumë i reduktuar. Ka qenë i reduktuar për shkak të mështetjes. Asë shëqëria civile së më ka mështetë, por arsysi se po e shofmi qëfar qëllime ka, dhe kjo shëqëri, asë njerëzit... Nuk e besoj që është mirë shëqëria civile të vendoset e gjithë me një... Shëqëria civile ka një potencial shumë të madhë sot tjetë që të ngritë zërin e tyre. Edhe nëse zërin e tyre është legjitim, nëse është i drejtë, nëse është për të mire në qytetarve, nëse nuk është ngritën me skenar ose prapa skena, do thetë, ajë do të ishë shumë i fuqishëm. Mi po, edhe kjoja ka mungu. Por arsye se kanë qenë disa reforma cilat ne me shumë mund i kemi drejtu. Dhe nuk i kanë mbështetur. Po, edhe kemi, diso i kemi kalu, diso kanë betë, halo si dratë ligje kanë betë në parlamentin e Kosovës dhe mungesa e implementimit këtyre reformave sot ndihet. Është shumë e papërgjeshme nëse në ministre thotë se zonat e lira ekonomike në Gjakov edhe në Mitrovistët nuk në interesojnë për arsysë se ne do të kthejmë krejtë Kosovë në zonë të lirë ekonomike. Ju për i referojnë në zonës Hikmet e Bajrami? A, jo ka thonë. E kom dëgju shumë mirë, edhe ka qenë për mu dëshpruse. Për arsysë se unë i kom po dështimet e saj dhe i kom paston, nuk do të këtë Brezovic, nuk do të këtë Kosova Ceja, po Kosova Re, s'ka është. Për jo thomë qytetove, zdo të këtë, e di se zdo të këtë. Për arsysë, zdo gjo është e bazuar në nëse ti një punë nuk e do. Për Brezovicën u qartësua, zë t'i pacullë, për dhe për Kosovën e Reme, nërë që është të dështuar? Absolutisht e njëjta do delë. Për arsye se, këta flasin me emocioni, ju thetë dikush povim, po investojnë, edhe pa kur farë, me një herën ju mungon informata e mirë, me një herën media edhe punë e kryrë. Nuk do të ndodhë ajo. Për me orë, një investitor që investon 2 miliard në Kosovë, investitor duhet nuk di që ekziston sot, edhe nuk ekziston fare, edhe nuk do të ekziston një që do të vjen me 2 miliard, edhe do të vjen këtur. Na do të ndërtojmë Kosovën si, nëse kem mjetët tonat. Nëse ne do të... Se nuk vjen, sepse këtu e kesh përdorin, mirësin, ose... Mëre me 2 miliard, aj, pa ardhë prej Amerikës, ose prej Suedisë, ose ku, pa ardhë të na, i ka një 10 propozime tjera në një vend ma civilizum, në një vend ku funksionon qeveria, në një vend ku jënë falimderus për atë, edhe ku ka sëndim të rendit dhe ligjit, dhe ku ka përfitime ma të mëdha.
Ai nuk do të vjente na. Problemin e kanë, këta e din shumë bukur, se tarifa e 1 kW të energjisë elektrike prej centralit 3 do të rritë çmimin po thuj se 2 herë të rrymës elektrike. Qartë. Me cilat para qytetari Kosovës do të pagun atë tarifë. Nuk mundet me pagu. Prandaj, ne sot paguim të tarifat ulta me tëm dhe me risk shumë të madhë kancerogen. Një pyetje konkrete, kur flasim për raportet që i keni patur më herët me partnerët e koalicionit, një larguar nga zoti Thaçi, ai tani më është president. Cilat janë raportet me zotin Veseli ose me zotin Mustafa? Nuk kam asnjë hidhrim me ta personalisht. Ku i takoj, i përshëndes. Unë nuk jam armiqësor me asken. Por sa i përket mënyrës, sa i përket punës dhe qëllimeve, qëllimet e mija janë ndryshe. Por ata ju duket njëjtë? Ata janë praktikisht e njëjta. Asnjë njeri nuk ka, sot në qeverinë e Kosovës, nuk e njoh që vepron ndryshe. Krejt është i njëjti shablon, si për para, krejt ajo shkolla e vjetër, e ashtu quajtur politikë bërës në Kosovë. Sot, kjo i mungon Kosovës. Mos po rreshtuani atëherë me opozitën, zoti Pacolli? Jo, nuk i ndaj mendimet e mija, as nuk kam asnjë simpati edhe me ata që ushtrojnë dhunë. Nuk jam, jo. Po të dikush duhet që jeni një partner strategjik? Partneri strategjik imi është qytetari Kosovës. Nëse kam fat që qytetari Kosovës ta kupton drejt, s'ka nevojt të në kupton mu, po t'i kuptoj prisit politik, institucional, sot, aj është votu si potencial i AKR-s. Por asyri se qëllimi AKR-s është ngritja vedijës. Vedija nuk ngritë të i thonë, hej, qytetarë, zgjohu. Po ngritja vedija ngritët duke kriju perspektiv ekonomike. Duke i mundësu që ajtë ketë ma te për veshmbothje, ma te për siguri, ma te për ushim të avolinin e ti. Po, natyrisht rezultatet e prekshme. Do të thetë ti ngritë vedijen, ngritë zhvillimin ekonomik edhe diçka tjetër. Këtu arrihet edhe respekti i tjerëve ndaj nesh do të ngritët. Unë munde me qenë... Për atë imajin që flasim shumë. Për atë imajin. Unë munde me qenë nuk di që farë politik bërës, ose nuk di që farë përfasus institucional në Kosovë prej onës politike. Muj me qenë oratori maj mirë, muj me qenë nuk di kosh, po as kosh nuk kumpyt. Ajo krejt shkon ves shurt, nuk i intereson as kujt. Kosova ju intereson gjdo kujt, jashtë kufive tonë, vetëm nëse Kosova është e fort ekonomikisht, nëse Kosova është e pavarur prej të tjerve, dhe atëherë fillon krijimi ose lindja asoj shtresa e mesme e qytetarve, e cila e gëzon respektin, dhe ne atëherë do t'jemë shumë ma ofër integrimeve, por ato që sot vetëm flasin, po vepra ka shumë pak, integrimeve në cilat ne synojnë. Këtu do ju ndërpres, zoti Pacolli, për të folë për një tem tjetër që është shumë aktuale dhe që ka ndarë spektrin politik ka polarizuar krejtësisht. Qështja demarkacionit kufirit me malë në zi. Qeveria insiston se demarkacionit dhe grupi punuës qeveritare ka bërë punën si që duhet, opozita thot se po humbën mbi 8.000 hektar tokë dhe Kosova po humbë tokë në këtë demarkacion me malë në zi. Jeni vendosur se cila është e drejta i keni parë, për e që e kështu shpjegimet zyrtarë ose debatet televizive të njerës dhe tjetërës pa argumentet? Si ju duket ju e që shtetë demarkacion? Jugoslavin e vjetër, ose para lindjes të shteteve që lindin prej ish Jugoslavis, ka pas një komision, nëse kujtuat krejt Jugoslav. Dhe jënë përcaktu kufejtë. Po e referuar në 74, të s'po. Po, është dokumenti Badinter. Parimi Badinter, të që. Edhe atë dokument, sa më duket mu, e kanë nënshkru edhe përfaqësues e asaj Kosove, atëherë. Dhe këtë dokument besoj se është ajë dokument me cilat jënë trajtu gjitha kufit e republikave të ish Jugoslavisë. Dhe nuk besoj se Kosova do të ketë
fuqin magjike që ta trajtoj ndryshe. A do thotë kjo se Kosova nuk mund të hub tokë nëse i referohet atij dokumenti? Nuk di, ndoshta por arsye se nuk kam qenë involvuar ku kanë qenë kufit e Kosovës para luftës dytë botërore. Dhe ku kanë qenë kufit e Kosovës para statusit 74-shit. Dhe drejtë me thonë, ne e ditash vizualisht pak ku jonë kufit sot, por është një gjë, është e dhimshme që mos me pas një konsensus krejt kosovar për përcaktimin e kufive tonë. Nuk duhet ekzistoj as një përqarje, po është dashtë të ketë një konsensus. Do thetë, faj një alo prap presve qeveritar, për fasuzë e qeveritar, do thetë qeverisja alo fajnë, e cila nuk ka përfil disa regula si me e gjetë atë konsensusin për cilë e nuk e ka shtuar dorën opozitës për të përfshi ata. Absolutisht, gjdo njeri, jo vetëm opozita, po edhe shoqëria civile, po edhe pleqt e vjetër, po gjdo kush, edhe përfasuzët e fshatra ndoshta, është që të tjenë pjesë ati komisionit në mënyrë që të definohet një herë për gjithmonë këj problem. Këtë problem këna me pasë edhe me Serbinë. Dhe ju thëmë të drejten, nëse ne kështu do të shkojmë, na vetëm do të damtojmë vetë vetën. Por bëja thotë kryen e punën ose s'ka liberalizim? S'ka liberalizim. Kryen e punën nuk ka, na e hupëm respektin, na e hupëm, i hupëm, dhe thëtë, s'na interesojnë mardhonit me juve. Nëse dojmë me fundos Kosovën, vazhdojmë kështu. Unë kisha preferuar që qeveria të gjenë një konsensus, të kryon kushti që të kryohet një opinion publik gjithë Kosovar për një vijë kufitare e cila është akceptueshme praktikisht edhe për Malin e Zi, edhe për opozitën dhe pozitën. Dhe atëherë ne të jemë unik në propozimin tonë. Dhe do të ketë se cili ma letë në luftoj kur ne jemi të përqarë këtu. Ne duhet të jemë unik. Dhe saj për këtë kësaj, qeveria është dashtë në ndërmarë. Që të ajë komisioni që është formu atëhere ad hoc për përcaktimin e vijes kufitare, do të është dashtë pytët edhe dikosh, për arsye se pak a shumë gjymësa e qytetarve jënë në opozitë praktikisht, dhe nuk ka mund që këta mos të pytën. Dhe ka qenë një punë shumë... Dhe Mustafa thotë se nuk ka parë argumente tek opozita. Zoti Mustafa fletë tani, po pytën e zotin Mustafa, para 2 viteve, para 1 vite gjymës, a ka pytë, dhe sa ka shu kja qoshtin parlament, a ka pytë diken, ose a ka kërku bashkëpunim me diken. Por, kur vjen problemit a ngushtica, ne tash shiqojmë me gjithë zgjidhje. E ato zgjidhje jënë dëvonshme, ajo zgjidhje është e keshi për neve. Do të thëtë, une isha djenë malëzi, edhe po ta rostin të kontaktoj, të jam edhe me krerë të shtetit atje. Edhe thotë, beset neves në interesojnë ato gurina atje, për shka plesni ju, nuk di për shka jeni përqo atje, ne në interesojnë jetë e bukur këtu, në interesojnë deti, në interesojnë turizmi, në interesojnë mardhonjet me botën e civilizume, qka jeni ka poni atje, mërë në vesh, shkonu, edhe bashkonë në atë idjenë edhe në të regoni, me të vërtet në i dëshmoni ku ka qenë ai kompi. Se ka në asë një të lashëm ato. Absolutisht jo, unë nuk besoj që ka të lashë, unë isha privat, dhe nuk është bo asë gjënë. Dhe kështu ndodhin gjonat, krejt në momentin e fundit, Kosova duhet miret me problemet. Dhe këto sjelin, këto janë vendimet këqia, në moment fundit miren shumë herë vendimit këqia dhe këtu e damtojnë Kosovën. Kosova është duke u damtuar. Kosova nuk ka rritje ekonomike. Kosova në Kosovë nuk ka rritje të punësimit. Në Kosovë nuk ka ardhje të investitorve. E kanë shqit në informatë se në Kosovë ka nërë 400 milion investimi. Unë për ju thomë se ka qenë një gënjeshtër e modhe. Sigur se gënjeshtër e tjetër, për Brezovicën që thanë ne kemë garancionin bankar, nëse deshton, na do t'inkasojmë 500.000 euro. Shkoni pëtëne, zonjën tjevë dëshmit, a kanë inkasuate? Kur se kanë inkasu? Si kurse që nuk është inkasu, a 16 milion që i famë shumë prej IPKOS, në atë kohë kur erë dhe thanë
Jo IPCOS, por para olësi tips. Një firmë italiane që kishte ardhe dhe than, ata nuk munden me pagu dhe qeveria tha shumë qartë, unë i kam edhe gjitha shënime scenografike, se ne i kemi inkasu 16 milion. Ku janë ato 16 milion? Ose i ka vjedh dikush, ose janë inkasu, ose ka gënyu dikush. E njëjtë gjë. Thonë se duhet marrin përgjegjësi për Brezovicën. Normal, duhet marrin përgjegjësi edhe për Brezovicën, edhe për zyrtarët e absolutisht po. Edhe këtu unë duhet ta shohni informo. Do të isha shumë i lumtur, do ta përshëndetja, nëse zonja Hikmete Bajrami, i cili thotë se do të ndodhë Brezovica, nuk ndodhi, dështoj, por kur tha na i kem 500 milion, 500 mijë euro, ta shoh a është e vërtetë ajo jo. Unë ju them se nuk është e vërtetë. Prap. Zoti Pacolli, do mbes pak tek një vendim i fundit i presidentit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi, tek një vendim i cili u kritikua shumë në masë, edhe ju kam përshtypje që jeni kritikuar gjithashtu shumë atëherë si kryetar, si president i AKR-s, kur e përmendet dialogun mes Kosovës e Serbisë, bën fundi ra se dialogu duhet bëhet, ndoshta me një formë tjetër, po bëhet. Zoti Thaçi vendosi të shkojnë në Gratsk, të Lipjanit dhe të Përkulet, para një plake, për e që e kështu përkujtimore, që është ndërtuar për të nderuar 14 civilet sërb të vrarë pas luftës në Kosovë, nga persona që ende nuk dijen dhe realisht tha që shkojë e tjesiju duke ky veprim. Dhe që, në një shtetë normal, me një shtetë pa konspiracion, do të ishe shumë normali. Në një moment, shembul, pas ramjes bashkimi sovjetik, do të ishte normale që dikush edhe në qytetet azisqendrore, ose qka ta dijunë në Riga, apo qka në Vilnius, apo dikush shkon edhe ta bën këtë, një prezident. Por, këto momenti ka qenë sigurisht jo i dukur. Veprimi ka qenë për mua në regull, gjithmonë thomë nëse kështë qenë një shtetë normal, edhe mos kështë qenë një plakë, aty, se në atë blok, sa e dijon, shkruhet që këto viktima ju mbo prej terrorisve shqiptarë dhe agresorit NATO. Dhe kjo është problemi kryesor që tha që u vendosë të një shënjestër. Unë tash, unë do të bëja këtë vizit, po ju të ajo blok, ndoshta do të shkoja të sej cila familje, edhe do të angushtoja se cilin familje, por jo para plakës. Sigurisht... Nëse kjo gafet, e zotit Thaçi është para plakës? Jo, e zotit Thaçi, sa e këshiltarve ti. Do thetë, është një... Thaçi e kuptën serbishtën, zotit Pacolli, e din ku po përkullet. është një... Nuk më bjenë me thonë, është pozita tje është prezidenti krejtë... Në Serbi u cilësua veprim ose vendimi një bursht nga funksioni, nga aspekti funksionit prezidentit shtetit. Natyrisht. Sigurisht, prezidentit shtetit nuk mund me evitu në gjotil. Mirë po, unë tash thonë prapë si kisha vepruon. Unë nuk do të shkoja para asoj plake, po unë do shkoja të familjit ndoshta. Edhe pse kemi edhe shumë familje të pagjetur në Kosovë, do të shkojnë 2-3 vjetë me i vizitu krejt viktimat në për Kosovë që sa ka ndodhë, por... Sigurisht një problem të për i madhë dhe është shumë e paranësishme qka unë thëmë, pro apo kontra këti veprimit Hashim Thaçit. Mirë, zoti Pacolli, çështjen e fundit për ta shtruar në këtë intervist, ju bëri përshtypje Puçi, tentim Puçi në Turqi, dhe ju bëri përshtypje në fakt edhe kjo tentative fundit e ambasadës turke, e Ankaras zyrtarë për të kërkuar mbase, po e quaj kështu, përndjekjen penalit gazetarit që është nga Kosova, nga Prishtina, Berat Buzhala? Nuk duhet të hy në veprimet e mbrenshme të Turqisë, por nëse mundem të thëmë, Turqia është një pozitë jashtë zakonisht palakmushme sot. Jo për domet që kanë qenë edhe sport, jo me viktimat edhe ngushëllime për viktimat që kanë ndodhë familjarve të tyre, edhe në Turqia dhe ata jënë njerëz, edhe ata jënë me qëtonë, konsideruan, por... Unë kom një halë tjetër, që në Turqi problemet nuk po ndalen. Shembol, unë ledzoj edhe ndi se gjitha shkollat që konsideruan që kanë shën shkolla të kvalitetit lartë të Gulenit, janë
mbyll. Po. Konsideroj se të gjithë profesorët, edhe të gjithë njerëz të devotshëm që kanë dalë prej tyre shkollave praktikisht janë linçuar ose janë linçuar prej kësaj. A janë këto shenja diktaturës zoti pastor? Edhe janë larguar nga puna. E kam edhe një hall tjetër se hallet problemi jo që po zgjidhet, po janë duke u akumulu shumë gjona Turqi që presidenti i Turqisë Erdogan do ta ketë shumë vështirë. Ndoshta kjo çështje shumë radikale nuk ndoshta ka mund me qenë në farë mënyre tjetër. Bile janë mbyllë edhe spitalet, kum dëgju, spitalet e Gülenit. Pa e verifiku hala se... Janë arrestuar mija persona. Po, se a vërtet a ka qenë organizatori kryesor Gülen, nëse a e ka qenë organizatori kryesor, pra të luftohet a i grup i organizatorve, por edhe... A por është drejt diktaturës Turqia, zotit pasur? Edhe mesat edhe një pratim i kanë kry shkolla këtu në Kosovë. Te Gyleni, te shkolla të Gyleni. Te shkolla të Gyleni, dhe duhet ju thomë se me një këcilësi jashtëzakonisht lartë. Dhe nuk di tash, vajza, ajo mesa dhe nipim, të largohen nga puna, nuk di e meritojnë ajo. Ata nuk i din, jemi në 4 minutat e fundit të intervjisa, por shetë Turqia drejt diktaturës, a është kjo frikë shumë shkurtimisht do t'i paco? Sigurisht, prezidenti e din ma mirë, aje u dheqë me këtë shtetë, por unë e kom dëgju një herë nga një mik i imi, që është edhe mik i ngusht i prezidentit Turqisë, që thotë, sigurisht, pa dyshim se është një reformator shumë i madhë, prezidenti Erdogan, një punëtor shumë i devotshëm, punon shumë, nuk është ajo shumë i ditur dhe ka pas suksese, edhe dihet se ka sukseset të hatashme në Turqi. Por, thotë, nëse këto reforma nuk e kanë diku një limit, edhe këto e prekun kushtetutën e cila është krijuar baza të sekularizmit të Ataturkut, atëherë qytetarët e Turqisë nuk do të jenë dakord. Unë besoj se këtë presidenti e din më mirë se unë jam vetëm dikush që flet, ai e din më mirë këtë, dhe në fund të fundit unë do të dëshiroj shumë që Turqia të zgjedhë problemet vetë, pa interferencë nga jashtë, për nësysh se ne i trajtojmë ndryshe, a i trajtojmë ndryshe, si to ato është ndryshe atje, dhe do doja shumë që të shofë Turqin prapë në tabinort e zhvillimit edhe perspektives. Ju bërë përshypje rasti i gazetarit Buzhala, kërkesa e Ankarës zyrtare? Nuk e di, ata që kanë kërkuja kanë posë, aja ka qenë një thoni satirike praktikisht e Buzhalës edhe. Une nuk besoj që se zoti Buzhala me ndonë se... Turqia po ndërhyn tashmën edhe në Kosovë, kjo nuk është bashkë? Nuk besoj që zoti Buzhala ka thonë atë se i pilqen ndo një poq militar edhe i pilqen kofumat, a i ka dhimbje për kofumat, por sigurisht aje ka thonë një farë mjëre satirike, edhe një shenjë është pak satirike edhe në postimin e ti, dhe une nuk besoj që do të ketë drejta, ajo është drejta gazetarit mendim edhe lirija në shprejhje. Edhe ju e përkrar një mendimin e lirë? Edhe mendimi lirë duhet jetë, se është baze demokracisë, kështu që unë do doja shumë që zoti Buzhala të shkonë të Turqi, të bon pushimit e veta, të shefe dhe perspektiven nga kondi tjetër, jo vetëm nga lidzimet, ndoshta, dhe edhe miqtë në Turqi të shofin edhe kualitetit e zotit Buzhala. Në minutën e gjysë të fundit, ku qëndronë AKR-ja, qëfar po bënë AKR-ja, zëti Pacolli? AKR-ja është në procesin e zgjedhjeve, AKR-ja është praktikisht ka fillu punën e vetë nga fillimi, praktikisht neve nuk jenë nëvojit vetëm në nëshkrimet, por asy se kemi qenë e registruar dhe ne për ndryshë gjdo gjonë është e retena, edhe zyret ndoshta ka ndrua vendin e vetë, edhe gjdo gjonë. Njerëzit a janë ndri? Njerëzit, AKR-ja ka posë dy fate. Një fatë që është liru nga ngarkesa e vjetër, një nomenklatur
e vjetër, monotone, retorike, është liru nga ajo, ka qenë foti i AKR-s. Dhe foti tjetër është që në AKR-e ka ardhje shumë kualitative. AKR-ja është duke i formue degve në ndekët e tyre, janë dikon 1/4 e në ndekëve janë formu, dhe deri në fund shtatorit në AKR-e do t'jenë të involvuar drejt për drejti dikon 40-50.000 njerëz. Do thetë AKR-ja është sot shumë e dashur për rinin, AKR-ja është shumë e dashur për njerëzit që ja dojnë të mirën këtij popull dhe punojnë perspektivën. AKR-ja do të mund të fitojë komuna e do të futet në parlament? AKR-ja do të jetë praktikisht ajo që do të vendos për skenën politike në të ardhmen. Nëse por këtu nëvojitet edhe pak vedia qytetarit, se qytetari nëse voton prap kone ka pas, prap do të kemi njëjtin statnim, po dhe AKR-ja është duke ecë përpara me fuqi, vullnet, shpirt dhe strategji shumë solide. Zoti Pacolli, faleminderit shumë që ishe pjesë e Infomagazinës sot për të komunikuar me opinion publik. Knasi edhe për mua, gjithmonë me ty, knasi bashkëbisedosh dhe shpresoj të kemi tema të tjera. Po, patjetër. Faleminderit edhe ju, miqtë Klan Kosovës, që keni qëndruar me neve deri në këto momente, sa intervistuam zotin Pacolli, sa shpalosëm informacione të tjera. Ne takojmë nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirëmbrëmje.